që është publik? Valla, më të ka du drejt, jo mi knasht, po nga ka shumë mirë. Këna pos shumë komente pozitive, që komenu që ka me kontë kundër ta shkohu që ju më në bashkëpunim me një këngëtor të madhë, dhe zakonisht njerës menojnë që kur një reper i ribën në bashkëpunim me një reper fanë shumë dhe asimën të memorë dhe komente negative, jo, shkohu i pomë, si që që po dyjone, po më të thëmë natë 9% një në komente pozitive, e o të cilat në kanë bëhë mire dhe jëmë shumë i knaqë që është karrija funë e fungës.